mendoni të shihni aty ku duhet gjërat që pëlqeni më tepër. Mos mendo, por nxito në Digital dhe fito. Për çdo abonim të ri Premium HD 1 vjeçar, merr dekoderin HD3D falas. Dhe çdo abonent ekzistues me abonim aktiv Premium 1 vjeçar, merr dekoderin HD3D falas, duke ndryruar me atë ekzistues dhe duke bërë vetëm plotësimin e abonimit në Premium HD. Sepse duke filluar prej 1 janari 2013, të gjithë kanalet e paketës Super Sport dhe kanalet të tjera nga Digital do të mund të shihen vetëm nëpërmjet dekoderit HD3D. Dhe së bashku, surprizat të tjera na presin. Përshëndet. Ma iqe mjekën. Iqe.